Pra çfarë rreziqe shka nga, nga rritje e këtyre marveshjeve, sa e dëmtojnë ato, apo sa e rrezikojnë ato? Nuk ka asnjë konsekuencë, kjo është një aliancë, kryesisht ekonomike dhe politike, e cila synon që të rrisë fuqinë e saj dhe influencën e saj në nivel global, për shkak se këto përfaqësojnë tashmë një sasi më të madhe të GDP-së dhe të prodhimit vjetor në raport me G7-ën, dhe duket qartë që ajo që quhet Global South, vendet të cilat i përkasin kësaj sfere, janë duke u zhvilluar nga ana ekonomike shumë herë më shpejt se sa Perëndimi. Perëndimi është në plakë e sipër, fatkeqësisht, por vende si Kina, vende si India, vende si vende të tjera si Indonezia, por e vetëm po zhvillohen nga ana ekonomike. Dhe një pjesë e Perëndimit, siç është Franca, Britania e Madhe, janë duke humbur në vijimsi influencën e tyre në një pjesë të madhe të kontinenteve të cilët i kanë pas dikur koloni. Pra duke që ka një rebelim ndaj vendeve perëndimore për shkak të kryesisht nga vendet ish-kolonialiste, të cilat po i largojnë një herë përgjithmonë influencën perëndimore nga vendet e tyre. Dhe këtë e kemi parë qartë, për shembull në zonën e Sahelit, në qendër, në Afrikën qendrore dhe në Afrikën lindore, ku fatkeqësisht Kina dhe Federata Ruse po rrisin influencën e tyre. Ndërkaq, Turqia, Azerbajxhani dhe Malajzia kanë aplikuar zyrtarisht për të bërë pjesë e kësaj aleance, zoti Demiraj, por si ndryshojnë balancat nëse Turqia, një vend antar i NATO-s, bëhet me të drejta të plota antare saj? Është një rrezik dhe një kërcënim për shkak sepse nuk është i vetmi vend i cili ulet në tryezat e NATO-s dhe në të njëjtën kohë kërkon që të ketë edhe një vend përhershëm në tryezat e vendeve të cilat po zhvillohen në me një ritëm shumë shpejt ekonomik. Unë nuk besoj se Turqia do ta ketë mundur të bëhet antare plot e BRICS-it për shkak sepse kundërshtohet fuqishëm nga India, për shkak të aleancës saj që ka ushtarake, po dhe politike, po dushe dhe ekonomike me Pakistanin, armikun kryesor të Indisë. Do ta ketë. Ndërsa vendet e tjera, siç është Malezia, por edhe vendet tjera të cilat besoj që shumë shpejt, si Indonezia, e cila është një nga vendet gjigandet e Azis juglindore, në momentin që do t'i bashkohen BRICS-it, do t'arrisin djeshëm fuqin dhe influencën e saj globale. Një tjetër lajm që shkaktoi goxha reagime ishte dhe mungesa fizikisht në këtë summit e presidentit Vučić. Serbia në kazan të Rusisë u përfaqësua nga 4 ministra. Mund të lexohet ky si një refuzim që Aleksandr Vučić i bën vllajt të tij të madh Vladimir Putin? Është pjesë e lojës së Vučićit për të ngrënë të dy pjatat. Edhe lojt, cilën për isë vërtetës, ka 20 vite që e realizon ose e ekzekuton me një profesionalizëm të papar, duke përfituar nga një ranë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian qindra miliona dollar, dhe nga në tjetër mbështetje politike nga aksi Moskë-Pekin. Okay. Në kaq, unë do datë flasim pak tani, zoti Demiraj, për pranin e rreth 3.000 trupave të Koresë së Veriut, të cilat janë dërguar në Rusi, ampar me shqetësim edhe nga presidenti Ukrainës Zelenski, cili ka pralajmëruar se Rusia ka ndërmend t'i dërgojë këto trupa në vijën e parë të luftës gjatë ditëve në vazhdim, po ashtu janë kritikuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë ndodh nëse trupat koreane futen në luftë të drejtë për drejtë në vijën e parë të frontit, pra në luftën mes Rusisë dhe Ukrainës? Çfarë rreziqe shka? Spari, të gjitha deklaratat që bëhen janë pjesë e luftës informative ose e luftës psikologjike. Së dyti, nuk besoj se ka një lajm të ri këtu, për shkak se në gjatë vizitës fundit që presidenti Putin zhvilloi në Korenë e Veriut, gjatë takimit dhe firmosjes së marrëveshjeve të përbashkëta, një nga pikat kryesore e cila e kemi thënë këtu edhe në emisionin në prezencën tuaj disa herë, paraqet
krijimin e një boshti ushtarak shumë të fuqishëm i cili do të krijojë dhimbje koke, por edhe konsekuencat e zakonshme në rajonin e lindjes së largme. Korea, Kina, Irani dhe Federata Ruse posedojnë teknologji dhe sasi të konsiderushme ushtarake. Dhe krijimi i kësaj aleance është shumë i rrezikshëm për arsye se nga një anë Irani posedon ka mundësi jashtëzakonshme energjetike, por edhe të mineraleve të ndryshme. Korea e Veriut ka armë bërthamore, Federata Ruse dhe Kina, por nga ana tjetër një bashkëpunim strategjik ushtarak midis tyre katër vendeve, shkëmbimi i teknologjisë të cilën Federata Ruse dhe Kina kanë në nivelet shumë të larta, bëjnë që të rritet më tej rreziqet dhe kërcënimi ndaj kësaj aleance. Dhe prania e këtyre ushtarëve nuk është asgjë më tepër se sa pjesë e asaj marrëveshje strategjike e cila shumë e rrezikshme, të cilën edhe Federata Ruse, edhe Korea e Veriut firmosën që sulmi ndaj një vendi pra pakti i mbrojtjes së ndërsjellë. Po, dhe, po. Prania e pra në terren në frontin e luftës, zoti Demiraj, do të thotë që Rusia do të përparojë edhe më tej, mund të sjellë një fitore më të shpejtë të Rusisë, një humbje të Ukrainës, mund të bëjë llogarit kaq thjesht? Jo, nuk bën llogarit kaq thjesht, sepse 3000 ushtarë nuk janë asgjë në frontin 1200-1300 kilometër që zhvillohen konfliktet ushtarake, luftarake në frontin e Ukrainës. Është pjesë e asaj që sa po thash, është pjesë e marrëveshjes mbrojtjes strategjike, pra sulmi ndaj njërit vend është sulm ndaj vendit tjetër. Unë e konsideroj si shumë të rrezikshëm këtë për Korenë e Veriut, për Korenë e Jugut, në një kohë kur situata në jugun e Koresë së Veriut dhe në Veriun e Koresë Jugut është më e ndjerë se asnjëherë tjetër. Të mos harrojmë faktin që edhe një sasi e jashtëzakonshme e bazave amerikane gjendet në Kore, por në të njëjtën kohë edhe në Japoni, që do të thotë që zhvillimi dhe përforcimi i kapaciteteve dhe i teknologjisë ushtarake të Koresë së Veriut, rritja dhe intensifikimi i bashkëpunimit me Federatën Ruse nuk është asgjë më tepër përveç se një kërcënim për Japoninë, për Korenë e Jugut dhe për bazat amerikane në këtë rajon. Asnjë kërcënim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo për NATO-n, pra gjithçka lidhet me rajonin. E ka thënë për Nazi. Ska asnjë lidhje me NATO-n, sigurisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka rreziqe, sepse thash, një sasi e konsiderueshme bazash ushtarake ndodhen në afërsi të Koresë së Veriut. Dhe në mënyrë të veçantë në tre zona, në Korenë e Jugut, në Guam, që është një ishull në Oqeanin Paqësor, dhe në Japoni. Zoti Demiraj, ju falenderoj shumë që ishit në ADYCNN për të zhvilluar këtë bisedë së bashku. Gjithmonë kënaqësi, faleminderit. Gjithmonë. Dhe ne këtu kemi ardhur.